Jemi rikthyer sërish bashkë në Euronews Weekend, ku tashmë do të flasim për zhvillimet më të fundit në Kosovë, sa i përket dialogut Kosovë-Serbi dhe jo vetëm. Ndërkohë, përmes Skype na bashkohet Avni Arifi, ish krye negociatori i dialogut Kosovë-Serbi. Zotë Arifi, faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën, më shëndet. Më lejo të bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Përse dështoi, më themi, kjo fazë e negociatave që priteshin në fakt Kosovë-Serbi në Bruksel? Por në fakt ajo veç ishte dështuar që në ditën e organizimit saj. Nuk besoj që ka pas ndoj analist apo ndoj politikan kudo në Evropë që ka prit ndoj sukses të posaçëm. Ishte më shumë një takim për shëndet si Borrellit me idejnë e tina që të sjellë në binar, diçka që ka dorë prej binare me shprej se të sjellë në binar. Dhe ishte një befasi. Fakt, Kosova u befasua javën e kaluar me disa zhvillime e para lajqafun dhe i cilët Kosova kishte rezerva për punën e tina dhe ishte kundër dhe kërkonte që të ndërohi i është vazhdu mandatet dhe rinjanar. Pas të ishte befasi ardhja shpejt e lajqafun në Kosovë dhe dhe më befasi ishte organizimi takimit. Pra ishte organizimi takimit vuqjes që kurti që ishte një befasi sepse askush nuk beson të se eksistonte një momentum për një sukses. Takimi organizu, kryeministra të shkurë në atje, pas të i kryeministri kurti refuzoj që të marrë pjesë në takim dhe doli me tri kushtet tani. Po, ndërko, sa i përket të deklaratës të djeshme, ku mblodhi qeverin dhe analizoj apo listoj tri kushtet. Si shehti, si njohës i miri politikës dhe i procesit e negociatave mes dy vëndëve? Sa i përket kërkesave, kërkesat janë legjitime, po sa qështë kërkesa më rëndë për Serbin, është më rëndësishmja për ne. Kërkesat që të ekstradohet të Radojqiqi dhe të sulmit terrorist në vitet kaluar të marrë dënimin e merituar është kërkes legjitime, është kërkes jo vetëm e qeverisë, po e gjithë popullit Kosovës dhe ajo duhet të adresohet. Sa i përket formës dhe vendosjes së kushteve, kjo në një mënyrë apo tjetërën, po e vend Kosovën në një barikadim në procesin negociatorës, sepse faktikisht Kosova ka hyrë një rrugë ku pa ekstradimin e Radojqiqit. Me sa duket kemi një problem në lidhjen që kemi me zotin Arifi, ish krye negociatori i dialogut Kosovë-Serbi, nuk e di nëse e kam tani në lidhje? Okej, po zotin Arifi. Nuk e di sa ishte transmituar e s'ka thash më parë, po thash të Kosova ka jenë një fazë, sa do të drejtë, me gjithat është një fazë e barikadimit, dhe është fështirë të te kalohet këj barikadim. A thu, qka të të ndodhë pas disë ta mujsh, kur Radojqiq, kushtimisht po thamë, nuk ekstradohet dhe kurti me gjithat mërë pjesë në takim me Vučićin, kje do të ishte një goditje faktikisht për Kosovën. Për ndryshe kërkesat jenë legjitime, do të ishte mirë që gjdo marveshje në Serbin të kishte në nënshkrimin dhe gjithësi drejtësi duhet për rastin e Banjcës. Zotë Arifi, tre kërkesat janë të panegociueshme, janë kushtet të palëvizshme. Sa i largon kjo një moment dialogu apo konsensusi mes Kosovës dhe Serbisë dhe konkretisht mes dy lidereve të saj? So, konsensus dhe bashkëpunim me Serbinë nuk do të ketë. Nuk ka qenë kur asë qëllimi që të ketë, asë që të ketë marveshje. Këtë duhet të shojë më shumë në raport me Kosovën me bashkësin ndërkombëtare, ku do të avej Kosovën në raport me bashkësin ndërkombëtare, dhe cili është pozicionimi bashkësin ndërkombëtare dhe kësaj. Shështje, kjo është kushtet që i ka vendost, po sa që është kushti tretë, pra kushti për Radojqiqit, është fështiri të i kalushëm, dhe pikërisht për këtë arsuj po e them se është shumë fështirë Kosovë e ka fut vehte në një rrugë, shumë të fështirë ku është faktikisht është barikadu dhe largimin nga barikada me të vërtetë është një goditje për Kosovë në rrasë ndotash, takimi Vučić Kurti, pa ekstradimin e Radojqiqit, do të ishte në një mënyrë një humbje fytyre dhe humbje seriozitetit Kosovës. Për ndryshe, ka qenë tërësisht e pa akseptueshme dhe jetë diplomatike shkurja në Bruksel dhe prej Brukselet atje të vendosen kushtet. Ka qenë tërësisht jetë diplomatike nga ona e kryeministrit që ka ta konfirmon takimin, ku dhe ka bo aranjime të lojlojshme dhe shkona tje dhe refuzën me u fut në takim.
E gjë që shumë kushe interpretoj edhe duke përfshi edhe Vučićin si një mungesë e guximit. Ishte tërsi ishte pa nevojshme shkurja tina në Bruxelles, kur ashtu kështu e ka pos në dërmend që të mos marrë pjesë në takim. Zotja Arifi, me qënë se ke qenë edhe krye negociatore, di shumë mirë se si funksionon ky proces, me të gjitha mund themi protokollin që mbartë. A janë nevojshme këto, mund themi, takime, agenda që kryohen me ndërmjetësim sigurisht të Bashkimit Evropian të Unionit? Pra, ka pritshmëri para, pra kur caktohet një datë mes dy vendeve që do të zhvillohet ky takim? A krijon pritshmëri në Kosovë, tek pjesa e analistëve, tek politika, tek pjesa e brendshme në Kosovë se çfarë pritet, apo thjesht është një proces rutinë ku dihet edhe përfundimi? Takimi i fundit ka qenë i gjykuar në mos sukses. E para e dyta, askush nuk e ka kuptuar pse po ndodh, askush nuk ka prindë asnjë sukses. Deri më tash takimet e jo vetëm Vučić Kurti, po edhe Vučić me kryeministrat të tjerë kryesisht nuk kanë gjithmonë kanë qenë dështim. Kryesisht të arriturat nëse kanë rrit, kanë arrit, nëse është arrit diçka, është arrit atëherë kur ka pas një përkushtim dhe vendosmëri të bashkisë ndërkombëtare me shtyp proceset përpara. Për shembull, thash ne kemi dy marrëveshje prej ardhjes së Kurtit, e kemi marrëveshjen e Brukselit dhe aneksin e Ohrit. E qartë se as Kosova nuk i don ato, e as Serbia nuk i don ato, dhe faktikisht Serbia që di që nga dita por ka filluar shkeljen e saj me shkeljen e pikës 4 kurse e Kosova, pikën 5 të marrëveshjes së Ohrit nuk ka fillu fare që ta implementoj edhe pse ka marrë obligim që të filloj me njëherë implementimin. Pra, kemë bëjmë me një proces ku dy polë që duhet me upajtu, as njëna polë nuk i dënë marveshet apo dokumentet cilat i ka pranuar, por nuk i ka nënshkruar. Pritjet janë zero. Lidershipi që ka egzistu në 3 vitet e fundit, besoj se ka qenë gabim strategjik i Bashkimit Evropian, vendosja Borrelli dhe Lajçaka, pra dy përfaqësuesve nga dy vende që nuk e njohin Kosovës, se qysh në fillim janë përballë me një shkallë të madhe të mosbesueshmërisë, dhe kjo mosbesueshmëri është arsyetuar në dy rrafshe. Së pari, kur janë vendosur Kosovës sanksione, ka qenë tërësisht e padrejtë, kur ndodhi Banjsko, pastaj Serbisë nuk ishte ndodhur asnjë mos, dhe e treta besoj që përmbajtja edhe e marrëveshjes së Brukselit e posaçërisht skandali, unë kisha me qujtë aneksit të Ohrit, janë marrëveshje të cilat jo vetëm që do të arrijnë një hap përpara drejt normalizimit të Kosovës dhe Serbisë, po besoj se do të destabilizojnë edhe më tutje rajonin. Nëse pushtimisht po e them, do të implementoheshin marrëveshja e Brukselit në tërësi dhe marrëveshja e Ohrit, nuk do të kishim normalizim, po do të kishim destabilizim edhe më shumë, sepse forma që e kanë paramendu Lajçak dhe Borrell implementimin e marrëveshjes Brukselit, posaçërisht krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, do të rriste destabilizimin e vendit, kurse Kosova faktikisht nuk do të përfiton të asgjë. Zotja Arifi, termi më absurd, nëse më lejon edhe këtë fjali, termi më absurd që ekziston në politikë është njohja de jure, por jo njohja de facto. Ose të nje, ose nuk je. Gjitha tira janë spekulime, ose mashtrime. Ndërkohëse për këtë Lajçak dhe Borrell, pra negociatorët që janë gjithmonë ndërmjetësuesit mes Kosovës dhe Serbisë, a kanë qenë ata të njëanshëm? Ata kanë qenë të njëanshëm. Thamë sinqerisht, ka qenë një situatë shumë interesante me Borrell dhe Lajçak. Përderisa Borrell me gjithë të ka rrujt atë nivelin diplomatik, më me thonë, sa i përket Lajçak, qyshën fillim është paralajmruar kryeministri se do të kemë bojnë me një diplomat që faktikisht shtetit tina, jo vetëm që nuk e njeh Kosovën, po bartësi mos njohjes të shtetit të Slovakisë dhe barikadimit të tyre është pikërisht Lajçak. Fillimisht, opozita është injoru tërsisht nga Kurti dhe ka fillu një parë që filleti një loj mitësie, krijoje përshtypje që Kurti ka kriju një loj mitësie, Lajçak e furnizojke me dokumente, marveshje dhe u të kese ja, Lajçak u më dha këto dokumente, kurse ata që ishin para me e asë një dokument nuk më kanë trashëgu që ishte absurde, faktikisht. Filloj një idil në styne, deri të marrëveshja e Ohrit, masë që e pranun marrëveshjen e Ohrit, si duket kryeministri Kurti dhe njerëz të tina, po në qaj kam po Kosovës, implementimi marrëveshjes të Ohrit dhe të ishte jashtë zakonisht të dëmshme. Dhe këtu filloj ai konfrontimi mes Zotit Lajçak dhe Zotit Kurti, dhe faktikisht mos implementimi dhe një raport jo funksional.
Lirisht mund të them se pas 3 vitesh apo të udhëheqjes së në rolin e ndërmjetësuesit edhe të Borrell dhe Lajçak, ata mund të krenohen se po e lojnë raportet Kosovë-Serbinë në gjendje më të keqe se sa që e kanë gjetur. Sa i përket Kurtit, cila është pozita e tij tashmë brenda në Kosovë, si shihet ai? Në bazë të sondazheve, ai gëzon edhe më tutje një popularitet të madh, edhe ka lloj-lloj sondazhesh që dalin. Të arriturat e Kurtit kryesisht shihen në një imazh që është kriju për gjëja shtridhje në sovranitetit. Pambarësisht që ndrushmërisë së një sovranitetit të tillë, apo mundësisë të ekzistencës të një sovraniteti çfarë ai po e pretendon duke marrë parasysh kushtetutën tonë, duke marrë parasysh se vitin tjetër ne kemi zgjedhje ku komuniteti se pritet që të marrë pjesë në zgjedhje, do të kthehen në punë polici dhe gjyqësor, domethënë është një e përkohshme. Kjo tek shumë qytetarë të Kosovës të lodhur nga situata në veri vlerësohet si shumë pozitive, posaçërisht nga diaspora që me të vërtet besojnë se është zhirubë. Mirpo Vereu se rrotë atë kur ka marrëveshje politike me qytetarët që jetojnë atje. Kurse sa i përket fushave të tjera, mund të them se nuk ka një progres, ka një përketësim, mirë po është ai inercioni zakonshëm të shqiptarët që janë përcaktuar njëherë për një lider politik dhe deri sa të lodhen me to vazhdojnë me jam për kraje. Këtë kemi po edhe më përpara me lider politik që janë Kosovë, ku emocioni e mbytë arshtyjën faktikisht dhe ende vazhdojmë që të kemi një qeveri e cila them sinqerisht në 3 vitet e fundit Kosova ka pas sankcione, destabilizim dhe nuk mundem me thonë se ka pas një progres ose progresi është tepër i mangët. Ndërkohë, NATO dhe Bashkimi Evropian ditët e fundit ka emra të ri në ndretim. Cila do të jetë qasja e tyre unionit ndaj Kosovës në një kohë që është proces dialogu, ka pikpyetje të mëdha? Sëpari, këto janë lajme të mira. Sëpari, ish kryeministri i Holandës, zoti Rutte, ka qenë kërkohë gjatë kryeministri i Holandës, po tuj se e njetë gjithë problematikën e Balkanit. Dhe ne praktikisht gjithmonë kemi përvoja shumë të mira me politikanë që kohë gjatë, njohin problemin, njohin procesin. Unë në cilësin e shefit stafit të ish kryeministrit Radina e kam taku 3 herë kryeministrin Rutte, pra flasim për një person që e njetë problematikën tërsi të Kosovës, dhe pështej që edhe vendet, kjo do të ishtë shumë rëndësi se aspiratëve që në qëllimi strategik për momente që duhet me posë Kosovë është pikrisht antarësimin e NATO. Sa e përket Zojës Kajas, besoj sa e vjen nga një vend që e një efektin e botës ruse, dhe më thonë ka bujt nga kjo natyra e politikës ruse, edhe e që në parim ajo ruse dhe sërbë është kështë të njëjtë, e njëhë problemin e Kosovës, vjen nga një vend që e ka njohë të Kosovën dhe ka pas disa takime në 2000 e fundit me kryeministrin Kurti. Pra, besoj se Zoja Kajas, dhe nuk e di, ndoshta do tjetë është përfolër Zoti Pahor që të zavendësoj Lajçakun, janë një kombinim që kanë potencial me këthy kredibilitetin e këtyre bisedimeve, po besoj se të gjithë ingredientet i kanë dhe një punë e marë e tyre kishme bo që Kosova të haroj sa ma shpejt kombinimin për Lajçak i cili nuk ka sjetë kur gjë në normalizim të raportet e Kosovës. Ndërkësaj përket Kosovës, është të gatshme për të antarësuar në aliancë pra në NATO? Kosova është, si që dhene, që nga themelimi ushtërisë, të plani veprimit të transformimit të PSK-s në ushtëri, gjithë shka është bërë bashkë me vendet e NATO-s, egziston vullneti politik, egziston nga dishmëria, natyrisht është shtirë që pa një marveshje për normalizim me Serbinë, që të kemi hapa në drejtim. Mirë po, besoj se gjëllimi strategik që e ka Kosova, në këtë fasë që është dashë në fasë të 3 vitet e fundet, në ndoshta kjo është ndër të metat kryesore të qeverisë Kurti, është sepse ne duhet shumë afuqishëm bëjmë hapa drejt antarësimit në NATO. Antarësimi në NATO dhe potencialisht njohja e 5 vendeve të bashkimit evropian në mënyrë permanente e sjellë paqe dhe siguri në rajon. Antarësimi, posaçërisht antarësimi në NATO është gjithçka për Kosovën këtë fazë. Besoj se me gjithë se është përmend antarësimi në OKB, për mua personalisht si një njeri që kam kaluar për këto procese, unë i kushtoj rëndësi jashtëzakonisht më të madhe antarësimit të NATO-s, sepse potencialisht në OKB.
Ndërkohë, për të rikthyer sërish tek çështja më parashme, Kaja Kallasa ka mundësi, a ekziston probabiliteti që të bëhet një zë e fuqishëm për Kosovën? Megjithëse kemi patur negociatorët e tjerë të Bashkimit Evropian që kanë qenë pak të njanshëm, siç e theksove edhe pak më parë. Kosova shtet sovran dhe i pavarur është realitet. Ne nuk duam, faktikisht Kosovës nuk i duhet një diplomat i anshëm që mban Kosovën dhe tën me dëmtu Serbinë. Ne po duam një negociator që vendos normalizim dhe i te i kalën problemet e skaluarës dhe mërim dhe e arrin situatën në atë nivel që Kosova dhe Serbia duhet kemë një marveshje të gjithë përfshirëse dhe legalisht obligative. Aty mund të përfshihet edhe asociacioni, por ne nuk mujmë me bëmë me copa me shku drejt një marveshje përfundimtare me Serbinë. Kajas dhe kushdo që tjetë e ka një shansë që të harrojnë marveshjen e Brukselit, të harrojnë marveshjen e Ohrit, po të shkojnë me një marveshje gjithë përfshirëse. Nuk mund është tash kushtimisht po ta me implementu asociacionin dhe pastaj me prit prap që Serbia dhe djenë në tavolin të bisedimeve. Nuk e ka asë një motiv Serbia që dhe imon në tavolin të bisedimeve. Asociacionit, unë besoj që Kosova duhet të ndroj pozicion dhe duhet kërkoj marveshje gjithë përfshirëse. Nuk ka është tregu tërësisht jo produktive dhe e dëmshme jo vetëm për Kosovën dhe Serbin, po për krejt rajoni marveshjet parciale. Duhet shkohet në marveshje përfundimtare, e në marveshje përfundimtare atëre duhet natyrisht flitet për kompromise, besoj që Kosovën të kaluarën edhe tash, është e gatshme që si bëj kompromise, po jo kompromise që dëmtojnë funksionalitetin dhe tarpën dhe tërsin teritoriale të Kosovës, por kompromise në kuptim të asaj që qytetarë sërbë të Kosovës i gëzojnë drejtat konform standardeve më të nalta evropiane. Zoti Arifi, dje ishte dhe festa e Vojvodanit, ku ndërkohë Serbia provokoi dje. Kosova është zemra e Serbisë, u tha. Sa provokuese ishte kjo deklaratë? Kjo deklaratë është provokuese, ka deklaratë edhe më të vështira. Në fatkeqësisht Serbia në 30 vitet e fundit, qeveritë atje të përfshihet dhe kryeministrin aktual, e mbajnë votën duke mbajtë dhe shku për para nacionalizmin. Nuk mësuan nga vitet në 90-ta, ku duke u mbështet në nacionalizm, shkatrun një pjesë madhe të ish Jugoslavisë, por edhe dëmtun edhe vetë vetën dhe të ardhmën e tyne, po vazhdojnë në atë njërë, ne e shohim ona emocionale, patetike e zemrës që e përmendë dhe vuqiqe, që zemrë e Serbisë. Kosova nuk është zemrë e Serbisë, Kosova është zemrë e qytetarëve që jetojnë atë. Ata kanë provoku me 28-in, gjdo 28 provokojnë, kurse ne festojnë faktikisht me 28 qeshorë është përjetori i arrestimit të Slobodan Miloševićit dhe dërgimit in Hague. Në më dhënë e kemi festat ndryshme, ata mund të shprehen, atë njërë është qashtje t'yne, por nëse shprehen Kosova dhe arrestohen, është një diçka që nuk indimon asër, nuk indimon asë Kosovën e asë procesit. Unë besoj që të tishtë shumë a mirë, si kur Serbia balafaqoj me realitetin, nuk të të ketë vitin tjetër në prezident, që ushtojnë ata se të shprejnë me prezident, Kosovë është të sovran dhe i pavarë, sa më heret që të normalizojnë raportet me Kosovën, është interes edhe të Serbisë, edhe të Kosovës për integrim bashkimin e Evropian dhe strukturat tjera euroatlantike. Ata nuk po duan, neve po na pengojnë, ne do të bashkjetoj me këtë situatë, mirë po natyresht i kënë qëllimet edhe synimet e qarta shfarë. Zoti Arifi, herë pasere ka patur në studio analista për njohës mirë të konfliktit ndërkombëtar në Rusi, Ukraina, po edhe në Izrael, Gaza. Ata më kanë shprehur, po ndërkohë edhe lajmet ndërkombëtare thonë që Serbia dhe ushtria po shton stokun e armëve. Pse po e bën këto shteti serb dhe vetë Vučić? Mos është gati mbasa po mendon një strategji lufte apo thjesht do të mbush stokun dhe që të jetë në gatishmëri për çdo lloj momenti të mundshëm? Është një pakuptueshme, jo vetëm për para luftës në Ukrainë dhe në Gaza, po në 10 vitet e fundit, prej që është kryeministri Vučić, ata një pjesë të madhe të buxhetit të shtetit e kanë fokusuar drejt gjitha formave të armatimit. Ata ashtu kështu e ka një industri relativisht zhvilluar ushtarake dhe gjithmonë ka qenë pa kuptim dhe leadershipi Kosovës shpeshher ka bu pyetje për kon po i blejnë ato armë. Ata janë rrethuar me vendet të NATO-s faktikisht. Dhe armatimi i tyre dhe duhet paraqes të kërsnim për NATO-n, apor kërsnimi kryesor vjen për Kosovën dhe për Bosnën. Me gjitha ata kanë vazhdu dhe vazhdojnë edhe më tutje të blenë pajisje të lojshme, që nga Irani, drona Shahed, pastaj dronat të tje nga Kina, nga Rusia,
Ata janë një instrument rus, janë një politika sërbe aktuale, është një politikë që ka një influencë tjerë zakonshme të Rusisë në Balkan. Shpesh herë kritikën sërbi thonë se kryeministri vërtet i sërbisë është Karçenko, të më thonë ambasadori rusë. Gjdo të akim që ka me vendet të rendimore, ku që ishje para prakesh takot me Karçenkon dhe pas takimi takot me Karçenkon. Pra kem një tendencë të Rusis që të mbaj këtë pjesë Balkanit në njërë soma jo stabile dhe potencialisht në një të ardhme, nëse krijojnë kushtet, nëse ata arrinë sukseset jashtë zakonshme në Ukrajinë, apo në vendet tjera që pritet të sulmoj pas Ukrajinës, atërë pse jo të nxisë edhe një konflikt ku do të kyqej edhe Serbia. Madje njëri nga analistët që kisha në studio pak ditë më parë më theksoi se jo vetëm që po armatoze, po shton stokun e armëve, por merr dhe po blen dhe armë të përdorura, pra vetëm për të rritur numrin dhe sasinë e armëve që fut në depo. Përveç kësaj, ata kanë bërë edhe një mobilizim. Për shembull, vitin e kaluar, sepse në këtë, megjithëse nuk jam ekspert i sigurisë, thuhet se në këtë kohë të luftës moderne, më shumë po i kushtojnë rëndësi njësive speciale dhe komandove, se sa ushtrisë së rregullt, vitin e kaluar kanë filluar një program për rekrutimin e një njësie speciale që shkon deri prej 5.000 deri në 10.000 ushtarë elitarë. Ata po e rritin jo vetëm stokun, po e rritin shkallësit luftarake, po e rritin njësi e postashme. Në kushte normale do të duhet ishte pasiguri, do të duhet ndëllë pasiguri dhe u po edhe në vjeshtë në kalumë, kur ata ishin po thuj se në një moment keshin arrit deri në atë pikë që të sulmonin Kosovën. Mirë po me gjithat Kosova janë trupat e NATO-s, janë shtetet e bashkuara. A është një moment që duhet të jetë me vëmendshme Kosova dhe vetë Alianca? Apo nuk përbën për aq kohë, nuk përbën rrezik? Ne kemi, natyrisht, Alianca besoj që është e vëmendshme, se këto ata kanë një sistem të sigurisë dhe të sofistikuar, dhe shpesher ne përpiqemi të tregojmë atyne, por ata kanë sistemi më të sofistikuar. Ne kemi një përpashti shumë të madhe që burën nga vitit 2018, kure kemi kryu ushtrin, se dheri atë kohë, ne nuk kemi pas të drejt përveç armëve të lehta, që nga vitit 2019, Kosova ka të drejt që të ble armë nga vendet mike, të ke fundit vetëm nga tona vyjnë, nga shtetet e bashkuarat Amerikës, dhe Britania Madhe, Turqia, vendet e NATO-s, pra, të më thonë, me lehtë NATO-s, ne blejmë armët me lehtë NATO-s, dhe ka fillu një pjesë e madhe buxhetit të Kosovës është duke u përdorur për blerjen e armëve të lloj-llojshme. Domethënë me kapacitetin që ka Kosova po përpiqet që të mbrojë nivelin e duhur të vetëmbrojtjes dhe të sigurisë. Janë përmbushur të gjitha poshtë dhe një prononcim të ministrit të mbrojtjes, janë përmbushur të gjitha pikat që kanë qenë të nevojshme për sipas planit veprimit. Sa i përket forcës së sigurisë të Kosovës, besoj se me hapa shumë të sigurt dhe hapa të mëdha po aftësohët për një ushtëri që e mbronë Kosovën, po ashtu edhe kemë edhe policinë e Kosovës, e cila ka dhënë provime jashtëzakonisht të rënda në periudhën e kaluar, janë një ekip policore apo një polici shumë e trajnuar për situata të lloj-llojshme. Zoti Arifi, meqense termi i fundit në fjalën e fundit ishte për sigurinë, është njoftuar edhe mbyllja e rrjetit social TikTok në Kosovë, në administratën dhe në zyrat shtetërore. Përse ky vendim që është i pakthyeshëm? Besoj se po përcillen trendet, TikToku është diçka që ka shumë çka të dyshim të rrëth TikTokut. Nuk e di, nuk e kam po arsyshmërin e plot të qeverisë, mirë po sigurisht po ju merë shumë kohë në për institucionin, për që se ka është ndalë vetëm në për institucionin, ndoshta punëtorët ati nuk po kam të tjetër punë. Mirë po, faktikisht, sa i përket rrjeteve sociale, ne jemi të vërshuar nga lloj-lloj informacionesh, lloj-lloj fake news, dhe çdo qeveri e ka për obligim që të mbrojë qytetarët e vetë, të mbrojë vendin e vetë nga rreziqet e të lloj-llojshme. Nga në shumë vende mike, Kosova, TikTok u konsiderohet si një rrjet social me burime të dyshimta të organizimit saj. Bestoj që këtë të rrimë dhe kur do të qeveri urna? Ky ka qenë motivi apo mund të kishte për shkak edhe të mbajtjeve që lidheshin nga institucionet mund të kishte rrezik shmëri? Zoti Arifi, unë të falenderoj shumë që ishe me ne.
Faleminderit për ftesën. Ndërkohë do të shkëputemi për pak momente për të rikthyer sërish në studio ku do të flasim për debatin më të nxehtë politik dhe televiziv në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Biden-Trump dhe zhvillimet më të fundit në frontin e luftës ku do të na bashkohet pas pak Ledion Krisafin.